Jo, meqë po përsëritet e njëjta pyetje dhe që të mos shqetësoheni, sepse e kuptoj që jeni shumë të shqetësuar pse unë nuk jam atje, se mezi prisni që të më shikonit atje. Në fakt, unë duhet të bëja një zgjedhje midis t'i përgjigjesha ftesës së babait apo të mikprisja vajzën këtu në Shqipëri, edhe zgjodha vajzën. Dhe natyrisht që vajzën e zgjodha me lejen e babait. E dyta, duke qenë se zoti Mediu është ura që lidh Amerikën me rrugën e shpresës, unë prisja nga zoti Mediu, në fakt, që të hidhte poshtë pretendimin e Britanisë dhe të mbante anën e Amerikës, por nuk ka problem, se nuk shohim ne asnjë arsye për të parë divergjenca të tilla. Kështu që, zoti Mediu, rrini i qetë, analizat i kanë bërë ata që na kanë ftuar dhe ne nuk na ka ardhur akoma koha të analizojmë ata që na ftojnë. Po, zoti Mediu, 2 minuta. E para, në qoftë se ke vesh të dëgjosh, të thashë që jam absolutisht dakord që Shqipëria në